Zoti Meta, për një gjë na bindet gjatë gjithë kësaj bisede. Që në 14 maj Lulzim Bashën do e mundi prap. Oh, ua, por do mundi një kalë të ngordhur që se duhet të zjeri. Unë se përmënda fare. Ju tre qerek, tre qerekun e ligjërimit tua e kene kundër bashës. Unë edhe ashtë 14 maj, lutem. 14 maj do të rikthehet triumfalisht logaridhënia në pushtet vendor. Sot është zero. Në 14 maj... Po mirë, nga 0 do shkojë 35, 25... Të lutem, nuk thash shifrat. Thash do tjetë një fitore e jashtëzakonshme. Koha do të tregoj angazhimi im. I Partisë Lirisë është maksimal të drejtim. Opozita, falë, është në rrugën e dur. Ka nevoj tjetë me organizuar, me koordinuar, me shpejt, me unifikuar, po kjo varet nga të gjithë.